Pasi e miratoi me procedur të përshpejtuar të njëjtën në tjetër ku vendi pritet të kaloj për votim projektligjin për portin e Durrësit. Një ditë më parë, kryeministri Rama shpërndau një lajm të vitit 2019 të projektit Zagrepi Manhattan në Kroaci që do të ndërtohej nga kompania e Mohamed Alabarit. Ajo që kryeministri nuk dinte dhe për të cilën sot u detyrua të kërkojë ndjes publikisht, ishte se ky paralelizëm që një autogol, pasi projekti në Kroaci u anullua për shkak të protestave të shumta për mungesë transparence, por edhe për grabitje të pronës publike. Të njëjtin fat ka patur edhe projekti për ndërtimin e Beogradit ujor në Serbi, po të kompanisë Eagle Hills, i kundërshtuar dhe anulluar për shkelje të shumta. Për projektin e portit të Durrësit do të flasim sonte me avokaten Adriana Kalaja. Mirëmbrëma dhe mirëseerdhët. Faleminderit për ftesën. Së pari zonja Kalaja, meqense kishim pak më parë kronikën për faktet që kanë mbledhur 7 organizatat huaja në Shqipëri për çështjen e lirisë së medias, është vërtet shqetësues fakti që ata konstatojnë se Shqipëria mund të renditet e fundit në Ballkanin Perëndimor për lirinë e medias duke lënë brapa vetëm Turqinë. Kjo në fakt, kjo jo vetëm që është trisht, po kjo tregon që përparim as nuk diskutohet, po unë mendoj që vit pas viti kemi bërë hapa pas, nisur edhe nga gjitha to çfarë u referuan në këtë raport, ne jemi dëshmitar të asaj se çfarë ndodh me fjalën e lirë, çfarë ndodh me median e lirë. Kemi një vendim gjykate të Strasburgut për një media që është mbyllur në mënyrë arbitrare. Njerëzit kryesor ose njeriu kryesor që ka mbyllur Agon Channel dhe që ne i detirohemi, madje kanë filluar dhe pagesat në favor të Zotit Beketi, është kryetari i bashkisë Erjon Veliaj. Dhe ne jemi dëshmitar të gjithë, publiku e di shumë mirë, që edhe konflikti me televizionin tuaj ka nisur nga kryetari bashkisë, i cili në mënyrë flagrante jo vetëm dhunon lirin e të shprehurit, pra fjallën e cila është embrojtur me kushtetut, po ne kemi patur raste mjaft flagrante, kur a i vetë dhe shoqërusit e ti kanë dhunuar fizikisht edhe gazetarët për të mos qenë pjesë e atyre lajmeve fake që a i bën, atyre kronikave që a i bën, që në fakt është edhe papronushme për gjithë publikun. Atëherë, organizata ndërkombëtare janë shprehur në mënyrë eksplicite. Përmbajtja e lajmeve të përtukuruara për Erjon Veliajin dominon ekranet televizive dhe formëson bulimin e lajmeve dhe anashkalon shqyrtimin gazetaresk. Dhe ka fjalën për kronikat e gatshme. Janë kronikat e gatshme të cilat po. Kasetat quajtura kaseta të gatshme dhe ku mungojnë dhe, gazetarët në teren. Ky është problemi se përsa kohë që i mbyllet dera gazetarve, vetë Erjon Velia i Bashkia Tiran ka ngritur një struktur të mirëfill që kontrollojnë jo vetëm gjithë mediat, kontrollojnë mbi të gjitha rrjetet sociale, fillojnë një sulm të paprecedent ndaj njerëzve që kërkojnë të nxjerrin aferat korruptive të Erjon Velia dhe jo vetëm, dhe nga ana tjetër, ne kemi pasur raste të tmerrshme kur këto kasetat live që na tregon se si Erjon Veliaj po mbyllte një pemë apo po inauguronte një punë publike, që tek e fundit publiku nuk është fare interesuar të shikojë këto gjëra, tek e fundit Erjon Veliaj këto po i bën se janë punë në detyrën e tij për t'i bërë, dhe nga ana tjetër, media e lirë, ato gazetarët e lirë, kanë nxjerrë që Erjon Veliaj në fakt nuk ishte fare në Tiranë, po ishte jashtë shtetit. Zoja Kalaja, dhe ka dhe një shqetësim tjetër, sepse nuk është të përgjegjësi i vetëm Erjon Veliaj për këtë situatë, është mbi të gjitha kryeministri Rama. Pa tjetër. Misioni dyditor fakt mbledhës, si pas Birnit, ka theksuar se kanë pasur një takim të tensionuar me kryeministri Rama lidhur me situatën aktuale të medias dhe gazetarve në Shqipëri. Ricardo Gutierrez, nga Federata Europiane e Gazetarve, deklaroi se ishin sulmuar nga Rama, pasi i kishin përmendur një raport të fundit që rendit Shqipërinë si vendin e dytë më të keq pas Turqisë në Europë për pluralizmin e medjave. Unë mendoj, thot Gutierrez, se Zoti Rama po priste mundësinë që të na sulmonte. Kjo ishte strategjia. Ne thonim diçka dhe ai na sulmonte për atë që ne thonim, ose interpretonte atë, deklaroi Gutierrez i pyetur për takimin me Ramën. Kjo qeveri, thot ai, nuk ka bërë asgjë nga era e fundit që ne ishim këtu,
që të përmirësoj situatën, madje situata sot është më e keqe. Ky është një dështim i qeverisë dhe presim që të merren masa. Nuk diskutohet që në maj të gjithë kësaj piramide që ka pushtuar median, ka bler median, i bën presion medias në mënyrë konsekuente, është Edi Rama. Ne, jo vetëm deklaratat e të nderuarit, gazetarit investigativ, po ne kemi parë deklarata nga më të ndryshmet, se si sulmohet dhe dhunohet në mënyrë verbale media, qoftë e shkruar, qoftë ajo vizive, po nga ana tjetër, ne gjatë gjithësaj periudhe kemi patur rastin të shikojmë edhe një luftë frontale midis një televizioni kombëtar që deri dje ka qenë një nga mbështetësit më të mëdhej të Zotit Rama dhe sot ne shikojmë që betejë midis Ramës dhe këtij televizioni nuk është gjë tjetër, por Rama e akuzon sepse ky televizioni është bërë gjobvënës, pra deformon lajmet sepse Edi Rama nuk ka pranuar që të zbatoj kërkesat e tyre korruptive dhe nga ana tjetër, ne kemi qenë dhe dëshmitar. Sot rasti më flagrant i dhunimit të medias dhe fjalës së lirë dhe presionit politik është rasti i televizionit Ora. Është absurde. Ne jemi të konfiskuar. Është absurde dhe është un jam duke qenë se jam dhe pjesë e gjyqësorit, un kam pas rastin të shikoj dhe konkluzionet e aktit të ekspertimit, është një vendim gjykate që është dhënë në kundërshtim me dispozitat ligjore, për sa kohë që ekspertët patjetër ekspertët kanë thënë që burimet financiare të Zotit Ndroqi janë të lishme, nga ana tjetër gjykata në kundërshtim me ligjin, por unë besoj në urdhrat politik të Edi Ramës dhe sidomos të Erjon Veliajt, kanë bërë që të dalin në një vendim i cili unë e shikoj si një vendim beketi numër 2. Atëherë të kthehemi tek çështja po kaq e rëndësishme e portit të Durrësit. Po kërkohet të zaptohet një pronë publike dhe shteti do të marrë një përfitim fare të vogël. Për më tepër, nuk ka garë ndërkombëtare, kompanitë janë offshore, nuk do ta marrë investitori që u premtua 2 vjet më parë nga qeveria, por bëhet fjalë për një individ privat, për të cilin nuk dihet asgjë me kompanitë që qëndrojnë pas tij. Atëre, jo po merret, në fakt po dhurohet një sipërfaqe e konsiderueshme, që me llogaritet, me vlerat e tregut të ekspertëve të fushës, shkon në 1.6 miliard euro, dhe nëse e marim në konsiderat humbjen që ne pësojmë nga vlera e trualit, lidhur edhe me investimin që ne në të ardhmen do bëjmë për ndërtimin e portit në Porto Romano, unë mendoj se humbja e prekshme e sotshmja e shtetit shqiptar është në kufit katastrofik. Nga ana tjetër, nuk ka lidhje, unë kam bërë një përllogaritje që humbjet të pak të ndej në 2030 shkojnë në 8 miliard euro. Dhe kjo është një kamban alarmi për buxhetin e shtetit, duke marrë në konsiderat edhe shifrat e buxhetit shtetit. Pra, të kesh për një investim që artikulohet 2.1 miliard euro, të kesh një humbje 8 miliard euro për një periudhë gati 8 vjeçare, është një katastrofë e madhe, mbi të gjitha, edhe me projektin, po të kemi në konsiderat përveç protestave që u bën me projektin që Zoti Rama na e shiti si të suksesshëm, në kundërshtim dhe në antitezë me atë të Shqipërisë, të paktën atje kompania Eagle Hills u fut në garë dhe fitoi garën. Dhe ne këtë kemi thënë, ne nuk jemi kundra investimit, ne nuk jemi kundra zhvillimit, por pse duhet prishet porti i Durrësit? Pra, ka një problem thelbësor. Edhe në Zagreb, edhe në Serbi është e njëjta histori, janë anulluar. Është rrequr dhe edhe për shkak të presionit të madh. Patjetër, duke edhe ato humbje që thatë ju. Çfarë e shtyn qeverinë shqiptare të shkojë deri në fund të projekti me këto akuza të tmerrshme që po? Unë mendoj që e para është një mision anti-shqiptar, e cila lidhet në këndvështrimin tim, lidhet më së shumti me një afer galopante,
është një afer shumë shpejt unë do bëj publike provat, është një afer shumë e madhe se dhe veta e portit Durrësit, është afera e Port Romanos. Nga informacionet dhe provat që unë kam grumbulluar, në portin e Durrësit po kryen investime dhe qëllimi kryesor është që Beogradi të ketë akses të plot, të shpejt në Port Romano. Pra, e gjithë kjo që po na shitet nuk mund ta ketë si një... aktualisht Beogradi këtë akses edhe në portin e Durrësit. Nuk mund ta ketë sepse një port i ri. Atëherë porti i Durrësit është një port me vlera shumë të mëdhaja historike, është një port me një histori 4.000 vjeçare, vetëm investimet që nga krijimi i portit Durrësit deri më sot shkojnë në 100 milion euro, pra është një veprim i mirëfillt anti-shqiptar, atë që nuk e bën edhe pushtusit në raport me portin e Durrësit, po e bën Edi Rama nën urdrat e Vučićit, dhe në larg pamësi, lidhja që do bëhet midis Porto Romanos. Nuk është vetëm çështje përfitimi me këto kompani offshore. Ajo është njëra anë e medaljes. Ajo është njëra anë e medaljes, ana tjetër e medaljes është qëllimi antikomtar dhe për mua kjo është edhe më e rëndë. Edi Ramës në raport me gjithë historinë shqiptare, sepse kemi një rast dhe ju keni qenë një nga mbështetësit e kauzës së teatrit, investimi mund zgjidhej e nderuar në çdo vend tjetër për të bërë një teatr të ri, askush nga ne nuk është kundra bërjes së një, po edhe 10 teatrove të rinj, por tendenca e këtij pushteti e rilindjes e Edi Ramës në krye është që të azgjesoj historin, memorien, identitetin shqiptar. Dhe nga ana tjetër, ky investim që po e mendojmë se është në dobi të Durrësit, në dobi të Shqipërisë, në dobi edhe të vetë ekonomisë shqiptare. Pse mos të zgjidhet të bëhet në vend tjetër, se ka shumë pyetje që ne i bëjmë vetës. Ku është investimi 2.1 miliard euro, për sa kohë që vetë plani i biznesit që ato na kanë paraqitur, është ndarë në dy faza, 80 milion euro në fillim dhe 80 milion në fazën e dytë, dhe investimi në të ardhmen do bëhet nga shitja e partijës. Pse këtë gjë mos ta bënte një shoqëri, një kompani e përbërë nga disa kompani shqiptare, dhe nga ana tjetër, pse ky investim kaq i madh sipas Edi Ramës, sepse ju e dini shumë mirë se si na u shit në fillim, na u shit për portin më të madh të jahteve në Europë. Ky port është katandisur me 184 poste. Për jahte, pra, dhe ato janë... Pra ka më shumë palate se sa vende për jahte. Dhe ato janë në përmasa aq të vogla që nuk lejojnë do të akomodimin e jahteve me përmasa të mëdha, dhe nga ana tjetër, ne do fillojmë prishjen e një porti që gjeneron të ardhura për të filluar punimet, dhe ndërkohë që nuk është ngritur porti i ri në Porto Romano. Dhe ajo çfarë vlen për të theksuar, është se të ardhurat që do presim ne edhe nëse ndërtohet porti i ri në Porto Romano, lidhen ngushtësisht me përgjysmimin dhe më shumë të tyre, sepse thellësia, si pas ekspertëve, thellësia e ujit në Porto Romano është shumë më e ulët se sa ajo e Porto të Durrësit, duke detyruar që anije të tonazhit të lartë të largohen dhe të shkojnë në portet e tjera. Zonja Kalare, si mund të ndalohet ky projekt? Ne kemi quar në fakt, kemi quar ligjin 145 të 2020-ës, kemi quar në gjykatën kushtetuese. Ne kërkojmë shpallën si antikushtetues të këtij ligji, i cili nuk flet vetëm për investimin në portin e Durrësit, po ka investime edhe në portin e Vlorës, ka investime edhe në Ksamil dhe në Përmet dhe diku tjetër. Keni besim se gjykata kushtetuese do ta çojë në vend unë shpresoj është shumë e vështirë. Atëherë është shumë e vështirë, sepse ne po shikojmë edhe ditë pas dite se kush nominohet për të shkuar në gjykatën kushtetuese. Janë të gjithë ata që i kanë shërbyer dikur dhe vazhdojnë të shërbejnë Edi Ramës. Megjithatë, unë shpresoj shumë
që një gjyqtar kushtetus të ngrihet në lartësinë e detyrës, sepse porti i Durrësit nuk i përket as qeverisë së Ramës, nuk na përket as neve, po i përket edhe brezave të arshëm. Pra ne nuk jemi në atë luksin që mund të marrim vendime për vepra kaq të mëdha me efekt kaq të dëmshëm për ekonominë shqiptare me një të rënd të lapsit. Pra, duke i barazuar dhe të gjithë elementët se çfarë u parashtrua në 2020-ën, pra do vi kompania e marë, e cila në fakt është një kompani publike dhe Alabari nuk është gjë tjetër, është vetëm një ish drejtor i kompanisë e marë, pa diskutuar fare reputacionin e njërit apo të tjetrit, dokumentacioni i sotëm i administruar në qendrën kombëtare të biznesit, shpreh qartë se kompania Eagle Hills nuk është gjë tjetër, po një kompani offshore, përsa kohë që ne nuk shikojmë se kush janë investitorët, përsa kohë që ne nuk shikojmë kush janë aksionerët, dhe përsa kohë që ne këtë kompani në qendrën kombëtare të biznesit e shikojmë me një kapital 10.000 lekë të reja, që në fakt është qesharake të mendosh që kjo kompani do bëjë një investim me përmasa kaq të mëdha. Unë mendoj se mbas këtij investimi fshihet jo vetëm Edi Rama, po fshihen disa ministra të tjerë, të cilët për të fshehur burimin e financimit kanë ngritur kompani offshore. Unë i kam dokumentat, i kam bërë publike edhe numrin e regjistrit tregtar ku kompania Symphony, e cila sot është privatizuar nga kompania Eagle Hills, është bler në fakt, është dhe numrin që është i regjistruar në ishujt Kajman. Pra, ne sot flasim, ndryshe nga ato që na janë shitur, ndryshe nga manipulimi që është bërë publikut, për një investim i cili mbi të gjitha nuk ka garanci se do përfindoj, ashtu si në rastet precedente që ju përcaktuat. Pastaj ka dhe një risk të madhë, sepse është përcaktuar fitusi ose investitori pagar. Ne vetëm po t'i referohemi, jo vetëm më sa asë që kemi lidhur marveshje, por po t'i referohemi edhe direktivave të BE-s në hapjen e negociatave, është një nga pikat kryesore gara dhe liritë ekonomike të cilat janë të parashikuara edhe në kushtetut. Nga ana tjetër, përveç se ne nuk kemi asnjë informacion me burimin e financimit të këtij investimi, nga ana tjetër kemi parë që është bërë publike edhe pasaporta e art, e cila do krijojë një precedent edhe më të madh në lidhje me personat që do vinë, do investohen. Sot që ne po flasim, në portin e Durrësit janë ngritur agjenci të cilat kanë filluar shitjen e apartamenteve. Dhe kjo është një trishtim i madh, kjo është një hap o gurzi në raport jo vetëm me ekonominë shqiptare si pasojë e këtij projekti, po dhe me të gjitha elementët e një shteti, siç është shteti i së drejtës e tjerë e tjerë. Zoja Kalaja, dhe në fund dua të komentojmë pak një deklaratë që është bërë nga ish ambasadori amerikan Alexander Arvizu gjatë një interviste që ka dhënë për Euronews-in. Drejtuesin e opozitës thotë ai e vendosin shqiptarët dhe jo Washingtoni. Duket sikur është edhe një kritik apo edhe një mbajtje qëndrimi ndaj qëndrimit që ka mbajtur ambasadori amerikan i Yuri Kim. Ajo nuk është kritik. Për mua është një shuplak e hapur ndaj ambasadores Yuri Kim. Unë e kam thënë me kohë. Po shkollaj ta thuash veprimin në pozitat e një ish ambasadori dhe që nuk kema asnjë funksion në publik. Jam shumë dakord, megjithatë, kur e thot një ambasador, i cili i di mirë shumë funksionet e ambasadori, dhe i di shumë mirë dhe funksionet dhe marrëdhënie diplomatike midis dy shteteve. Në të gjithë veprimtarinë e saj, zonja Yuri Kim, jo vetëm që ka ndërhyrë dhunshëm, jo vetëm që ka ndërhyrë në mënyrë të paprecedent në atë situatë që ndodhi brenda Partisë Demokratike, po ne jemi dëshmitarë që në kundërshtim me kushtetutën dhe me nenin 41 dhe 42 të konventës së Vienës, zonja Yuri Kim takohet me antar të SPAK-ut, takohet me antar
të gjykatës speciale, takohet me antarë të gjykatës kushtetuese që për mendimin tim janë vepra të pastra penale, është ushtrim indikimit të palishëm. Kështu që unë mendoj se deklarata e Zotit Arvizu nuk është gjë tjetër, veç se është është në zbatim të asaj që parashikon dhe kushtetuta e Republikës Shqipërisë, po që parashikon edhe Konventa e Vjenës. Zoja Kalaja, faleminderit që ishit në studio. Faleminderit shumë për ftesën.